të anketuarit në këtë studim, duhet të vlerësoni nëse aromat ndikonte në oriksin e tyre. Aroma ka një ndikim shumë të madh në zgjedhjet e ushqimit, ndërsa udhëtimi i botuar në revistën IMR mund të ketë zbuluar se si mund të kontrolloni më mirë atë. Autori i studimit, Dai Panbiz dhe kolegët e tij shkruan se shpesh është mjaft të thjeshtë të nuhasni një mezvak të lehtë aq gjatë sa të zvogëlojë oriksin për të. Sistemi të nuhatjes dhe të shijes janë të lidhura fort dhe qendrat e shpërblimit në tru nuk bëjnë dallimin midis stimujve të koduar nga sisteme të ndryshme shqisore. Ka thënë Bizvas, të anketuarit në këtë studim, duhet të vlerësoni nëse aroma ndikonte në oriksin e tyre. Ata që e ndjen aromën e ushqimit, siç janë picat ose biskotat, për 30 sekonda kishin një oreks më të madh për ushqim, sesa ata që thithën aromën e tyre për 2 minuta.